përshëndetjen zënës të dashur. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua mësuesen Melisa. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda e gjuhës Shqipe. Njësia mësimore, grafiku i shkronjës O të madhe të shtypit, O të vogël të shtypit. Libri që na nevojitet është Abetare, faqe 38. Ju lutem që të hapni librat faqe 38. Të dashur nxënës, tani unë do të lexoj një gjegjes. Ju do të më ndihmoni që të gjejmë se për kë bëhet fjalë. Nga të ftohtët kur nuk ngrin, as nga vapa nuk ndjersin, por punon pa pushim, pa kërkuar kur shpërblim. E gjatë do të se për kë bëhet fjalë? Po pra ju lumt, bëhet fjalë për orën. O, ora. Pra, fjala ora fillon me shkronjën O. Sot do të mësojmë shkronjën O të madhe të shtypit, O të vogël të shtypit. Tani do të shohim se si shkruhet shkronja O e madhe e shtypit, O e vogël e shtypit. Pra, këtu kemi shkronjën O të madhe të shtypit dhe shkronjën O të vogël të shtypit. Besoj që ishte e qartë. Tani, së bashku, më ndihmoni që të gjejmë disa fjalë që fillojnë me shkronjën O. O, ora, limoni. Pra, fjala limoni përmban shkronjën O. Roboti. Fjala roboti përmban shkronjën O. Karota. Edhe fjala karota përmban shkronjën O. Tani, nxënës të dashur, në fletoret e juaja do të shkruajmë shkronjën O të madhe të shtypit, O të vogël të shtypit. Besoj që keni filluar. Pra, këtu kemi shkronjën O të madhe të shtypit. Tani është rradha që të shkruajmë shkronjën O të vogël të shtypit. Po besoj që ju keni filluar tashmë. Unë ju pres derisa ju të shkruani. Besoj që e përfunduat. Ju lumt! Tani është rradha që të punojmë në abetare. Besoj që keni hapur abetaret faqe 38. Çfar po shohim në këtë fotografi? Po shohim Olën. Ajo tashmë ka një robot të ri. Po shohim edhe Umin. Janë shumë të gëzuar që kanë një shok të ri, pra një robot. Këtu kemi orën. O-ra. Shkronja O është bërë me ngjyrë të kuqe. Poshtë kemi një drejtkëndësh të zbrazët. Duhet të gjejmë se cila shkronjë po mungon. E gjetët se cila shkronjë po mungon? Po pra, mungon shkronja O. Ora. Këtu kemi bora. Besoj që juve ju pëlqen shumë bora.
Posht, kemi një drejtkëndësh të zbrazët. Duhet të gjejmë se cila shkronjë po mungon. E gjetët se cila shkronjë po mungon? Po pra, mungon shkronja O, bora. Këtu kemi roboti, roboti. Fjala roboti ka dy shkronja O, prandaj i kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Poshtë të drejtkëndëshit i zbrazët mungojnë dy shkronja. Cila shkronjë po mungon? Po pra, mungon shkronja O dhe përsëri shkronja O. Ro-bo-te. Këtu kemi të paraqitura disa ora. Brenda orave është shkruar një fjalë. Ne duhet të gjejmë se cila fjalë është shkruar aty. Tek ora e parë është shkruar fjala ora. E shikoni me të kuqe? Ora. Ora. Tek ora e dytë është shkruar fjala orari. Orari. Dhe në fund është shkruar fjala numëron. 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 Këtu kemi një fjali. Ola luan me robot. Fjalën Ola e kemi ndarë në rrokje. O la. Ola. Gjithashtu, fjalën robot e kemi ndarë në rrokje. Ro bo ti. Roboti. Tek shembulli i fundit duhet të lidhim fjalët në mënyrë që të krijojmë një fjali. Së pari kemi ore kaloi me makinë. Pra, kemi krijuar një fjali. E dyta, Nora luan me numra. Nora luan me numra. Ju lumt. Dhe në fund kemi Ola more orarin. Ola more orarin. Ju lumt. Çfarë kemi të paraqitur këtu? Po pra, kemi topin. Topi. Ku gjendet këtu shkronja e mësuar O? Gjendet në fillim, prandaj e kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Le të ndajmë fjalën topi në rrokje. Topi. Topi. Këtu kemi karotën. Le të provojmë të ndajmë në rrokje fjalën karota. Ka-ro-ta. Karota. Shkronja O gjendet këtu. Prandaj, e kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Këtu kemi fjalën shkolla. Ku gjendet shkronja O? Po pra, gjendet këtu. Prandaj, e kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Le të ndajmë fjalën shkolla në rrokje. Shko. La, shkolla, ju lumt.
Kalojmë të kushtrimi i radhës. Tani, ne së bashku do të lexojmë fjalet e dhëna. Së pari do lexoj unë, kurse pastaj do të jetë radha juaj pas meje. Fjala e parë. Luli, luli. Ju lumt. Lum. Ju lumt. Miu. Rinori. Era. Kali. Mali. Limon. Ju lumt të gjithve. Nxënës të dashur, kaq kishim për sot. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.